Vendimierës theksonte po, pra nga nëntori, nga një nëntori, por nga nesër qeveria... do të nisë aplikimi i fashës 800 kW, nga nga tjetër, të gjitha pritshmëritë janë se mos kemi sërish në tërheqje të qeverisë edhe një deklaratë të kryeministrit Rama pikërisht në ditën e fundit. Gjithsesi, mbetet për ta parë, por mbi të gjitha impakti nëse 800 kWh do të prekin si fash vetëm 4% të konsumatorëve që parashikon qeveria apo më shumë, rreth 20% kanë dalë deri tani të dhënat e shoqatave të ndryshme të biznesit të organizatave të tjera. Azmer Dulevic është me ne në studio, ekspert i fushës për të diskutuar gjerësisht. Mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën. Në fakt ne duam ta nisim me një deklaratë të kryeministrit Rama i cili thekson se buxheti pra qeveria do të përpiqet që të mbaj të parritur çmimin e energjisë elektrike dhe këtu i referohet asaj që ne konsumojmë sot. Ka deklaruar që 20% e paguajnë konsumatorët dhe 80% e mbulon qeveria, në fakt e mbulon buxheti i shqiptarëve, pra taksat e shqiptarëve jo qeveria në vetvete. Ndjekim deklaratën e kryeministrit Rama dhe kthehemi në studio. Ne po bëjmë një sforc të jashtëzakonshme që të mos lejojmë që çmimi i rritur i energjisë të preki familjet dhe të preki biznesin e vogël. Sepse kjo, nëse do të ndodhte, do të sillte më herë një rritje të çmimeve të gjitha produkteve në çdo lloj dyqani ku njerëzit shkojnë për ble, që po t'i rritej fatura direkt do ta reflektonte në çmime dhe atëherë do kishim një inflacion njësoj si gjithë vendet e tjera të rajonit. Sot e kemi inflacionin më të ulët në rajon, pikërisht sepse i kemi vënë një mburoj financiare çdo familje dhe çdo biznesit vogël dhe dëshirojmë dhe duam me çdo kush, në fakt jo dëshirojmë, por duam me çdo kush që ta mbajmë këtë mburoj financiare, që do të thotë që në faturën e energjisë të çdo familje shqiptare 20% e paguajnë konsumatorët, 80% e paguan shteti. 80% me 20%. Dhe e njëjta gjë për biznesin e vogël. Ashtu si kundër, jemi shumë vendosur të vendosim një taks të jashtëzakonshme tre prodhuesve të mëdhej të energjisë. Ne nuk mund lëmë ata që janë më në nevojë pa ja u bërë të gjithë hyzmetin e mundshëm dhe të imagjinueshëm, dhe ndërkohë shohim se si këta prodhues të mëdhej bëjnë fitime marrëmendëse. Kështu që një pjesë të rëndësishme të atyre fitimeve do t'ja u marrim atyre dhe do t'ja u japim atyre që janë prekur nga lufta dhe që janë ata që kanë më shumë nevojë për mbështetje. Jemi këtu në studio pasi kemi ndjekur edhe deklaratën e kryeministrit Rama në lidhje me mbështetjen, si që theksoj a i që po i bëhet konsumatorve me të ardhurat në buxhet për të mos rritur çmimin e energjisë elektrike. Edhe momenti fundit, ndoshta vlen për të diskutuar një taks për tre prodhuesit e mëdhenj. Pa tjetër, deklaratet e kryeministrit Rama në këtë moment tregojnë që është hapur fushata elektorale, sepse këto janë deklarata, le të themi, politike, nuk janë deklarata të bazuara, le të themi, në anën ekonomike dhe teknike për sa i përket çmimit të energjisë elektrike, sepse ne edhe herë tjera e kemi diskutuar edhe bashkë që 70% e energjisë ne e prodhojmë vetë dhe kostoja e prodhimit për 1 kWh nuk shkon më tepër se 2.8 lek në rastin më të keq dhe 2.5 në rastet normale të prodhimit të energjisë. Pra, energjia elektrike në vendin tonë prodhohet me 2.5 lek kWh. Pra, nuk ka pësuar ndryshim. Pra, për pjesën e prodhimit dhe shitet FSHU-s me 9.5. Po si del qeverisë kjo llogaria, 20% e paguan konsumatorit dhe 80% buxheti? Patjetër, sepse kjo llogari që ka dalë me këto shifra, llogarisin çmimin e blerjes energjisë, pra kur e blen në periudhën e verës me çmimin le të themi 750-760 euro dhe le të themi rregullojnë ato bilancet, por pse nuk e llogarisin në ditët aktuale që është bler edhe me 160 euro megavatori? Pra, nëse llogaritet aktualisht, normalisht që këto shifra bjen poshtë. Dhe prandaj e nisa fjalin që jemi në deklarata politike, pra nuk janë për para zgjedhjeve, pra nuk kanë një bazë, le të themi, të argumentuar nga ana teknike dhe nga ana ekonomike. Por, kuptohet që
ajo që duhet të theksuar dhe që ka interes edhe për publikun është deklarata e fundit e kryeministrit i cili tha dhe ka deklaruar në media për sa i përket vendosjes së një takse prej 30% për tre prodhuesit privat të mëdhenj të energjisë elektrike në vendin tonë, por ajo që duhet të thënë që këto kompani për hir të vërtetës kanë një marrëveshje me bursën gjermane dhe bursën zviceriane për tregtimin e energjisë, pra kanë një kontratë 5 vjeçare. Dhe nuk mund të ndryshohen rregullat në mes të lojës, sepse më pas mund të shkojë edhe në gjykata ndërkombëtare dhe mund të hapen probleme të tjera dhe mua më duket pak e vështirë që kjo të aplikohet, por mbetet për tu parë dhe në dijenin time absolutisht këta prodhues të mëdhenj nuk janë dakord sepse energjinë që e prodhojnë e shesin në jashtë vendit pra e shesin dhe kuptohet që kryeministri po e bën ose po i merr këto hapa për të treguar që ne jemi me qytetarët dhe duam t'i taksojmë, por unë mendoj se në përfundim kjo duhet shumë të vështirë për të shkaktuar. Nëse do të shkaktonte penalitete po theksoni. Po ndërkohë deri tani sepse deklarata është para pak ditëve, ka ndonjë reagim nga tregtuesit e mëdhenj privat? Reagim zyrtar nuk ka për sa i përket prodhuesve, por edhe nga ana e Ministrisë Energjetike në dijenin time nuk është se ka masa konkrete, por ja jemi në kuadrin e deklaratave televizive pra nga ana e kryeministrit, pra nuk ka një nismë të mirëfillt, pra edhe nga ana ligjore, pra si do veprohet, pra si do i vendoset ky taksim 30% dhe cilat janë kriteret si, edhe kushtet e përcaktuara. Patjetër, pra i plotësojnë apo nuk i plotësojnë. Dhe mbetet për tu parë, por është interesante për sa i përket periudhës që ne jemi dhe më duket pak e pamundur, siç e thash edhe më herët, për tu vënë në zbatim. Mbase duhen parë dhe kontratat që kompanitë kanë bërë me klientët e tyre, sepse ata nëse kanë bërë një kontratë 5 vjeçare me një çmim fiksuar, atëherë do thotë që nuk përfitojnë nga çmimet e larta. Patjetër, normalisht që nuk përfitojnë, por ajo që duhet bërë edhe në vitet në vazhdim nuk duhet të lejuar për shumë kompanit të bëjnë kontrata afat gjata, sepse tregu energjetik është një treg dinamik, pra ndryshon nga momenti në moment, pra duhen paktën kur janë private, sepse në fund ditës se ka shumë qytetarë që thonë po shfrytëzojnë burimet hidrike të vendit tonë. Dhe me të drejtë normalisht që dhe kjo pjesë qëndron, por në momentin që shteti... E po ashtu nga ana tjetër politikat fiskale janë një kompetencë qeverisë në pushtet, kështu që... Pa tjetër, por në fund ditës prevalojnë, le të themi, kontratat dhe jemi një shtet ligjor dhe marrëveshjet. Dhe për këtë arsye thash edhe më herët, pra është shumë e vështirë që të ndryshohen rregullat e lojës në këtë moment. Dhe kjo mbetet për tu parë nëse do të zhvillohet në vijim, pra nëse do të dalë një draft, një paketë e posaçme nga Ministria Energjetikës që të shkojë drejt finalizimit. Siç e thatë, është vetëm një deklaratë e kryeministrit. Në lidhje Azmer, në lidhje me 800 kilovatshin. Si mendoni, nga nesër çfarë do ndodh? Do të jemi siç ishim edhe tetorin apo duke u bazuar deri në momentin që po flasim, mbetet në fuqi fasha 800 kilovator. Dhe për hir të vërtetës, fasha ose faturimi i muajit tetor ka mbaruar që ndatë 25. Pra fasha, le të themi, ka hyrë në fuqi. Pra ka disa ditë që ne po faturohemi... ditë që matësi i energjisë elektrike po faturon energjinë e re të konsumuar për muajin që ne jemi. Pra nga ana ligjore, le të themi, hyrë në fuqi në datën 1, por matësi ka filluar të numrojë. Pra qytetarët duhet ta kenë parasysh nëse mbetet në fuqi. Pra aktualisht është në fuqi nga mbledhja e fundit e bordit erës, diferencën e kilovatorëve që do harxojnë mbi 800 do ta pagojnë me çmim 4.4 herë më shtrenjtë se sa çmimi aktual për 11.4 lekësh, do ta pagojnë me 50.4 lekë për fshirë të vshën. Pra, por kjo mbetet për tu parë, sepse nuk përjashtohet as mundësia që në moment fundit, pra sot jemi në ditën e fundit muajt, dhe të dalë kryeministri në rrjetet sociale, siç doli herën e fundit, dhe të anoncoj, le të themi, shtyrjen e fashës. Por, duke parë të dhenat teknike për sa i përket rreshjeve, sepse dy arsye u dhan në momentin që u shtyr, le të themi, përmirësimi situatës hidrike që mua nuk më rezulton
e till, pra edhe për muajin shtetor, për muajin e kaluar. Pra, nuk rezulton të asë në shtetor? Aktualisht normale që po, sepse të gjithë jemi koherent dhe koshient që nuk ka pasur ditë me vere. Pa tjetër. Dhe kjo u përforcua dhe nga deklarata e Keshit, Korporatës Elektroenergjitike Shqiptare, ku në rrjetet të zyrtare të tyre, deklaroi që nuk kemi një përmirësim të situatës hidrike në vend. Dhe e dyta është për kursimin. Kjo e kursimit faktikisht bie poshtë në momentin që u tha nga kryeministri, se nuk e di si e mati kryeministri, edhe në këtë moment që ne jemi, e thash më herë, datën 25 ka mbaruar faturimi për tetorin. Nga OSHE-ja, nuk kemi një statistik zyrtare sa është kursimi krahasuar me tetorin e një viti më parë. Pra, duan të dhena zyrtare, dhe kjo bëhet vetëm në bazë të konsumit që kanë pasur familjarët, dhe nuk mund të bëhet me prodhimin, sepse kemi dhe humbje. Pra, nuk e logarisim do të prodhimin e 2022-shit me prodhimin e 2021-shit, sepse ndryshon, letemi, situata hidrike, humbjet, dhe mund të rrugullohet me 5-6% që thuhet nga zyrtarët e qeverisë, por kjo, le themi, përforcohet vetëm në momentin që nga ana e OSHE-s do kemi të dhëna zyrtare përsa i përket konsumit të energjisë elektrike. Dhe unë besoj faktikisht që ka një kursim nga ana e qytetarëve, sepse edhe fushatat kanë dhënë atë impaktin e tyre, por është edhe një faktor shumë interesant, si që tha edhe Dafina më herët, kemi pasur ditë të ngrota. Pra krahasuar me një vit më përpara, qytetarët nuk kanë konsumuar, nuk kanë përdorur për ngrohjen energjinë elektrike, se kanë qenë ditë ngrota. Dhe normalisht, në total, kjo ndikon në uljen e konsumit të energjisë elektrike nga abonentët familjarë. Qeveria në fakt e motivoj vendosjen e fashës me edukimin në një farë mënyre të qytetarve, sepse abuzohet, konsumohet kotë, lien dritat ndezur, u përmendet dera e frigoriferit në fakt nga ministra, dera e frigoriferit hapur. Ose dushe për te kësaj, 4% e te kalojnë fashën, si me ndoni? Gjithë debati është përqëndruar tek masa. Sa konsumatorë janë në kapërcim? A janë vetëm të pasurit, apo kalojnë edhe shtresat e tjera? Do mundohem dhe ta shpjegoj shkurtimisht për qytetarët, sepse dhe mua personalisht janë të shumë që më shkruajnë edhe në rrjetet e mia sociale, sepse ka një paqartësi shumë të madhe për sa i përket. Po e nisë nga fjalia juaj e parë, pa tjetër që fushata për kursimin ose për fashën ose vendosja e fashës, normalisht ka qëllim kryesor uljen e konsumit. Por, për të qenë të sinqert me qytetarët, entet qeveritare, administrata publike, duhet të afillojnë kursimin nga po vetë institucionet e tyre. Sepse, abuzusit më të mëdhenj, e kanë 15%, por kuptohet kjo është pa mundur të realizohet për shumë arsye, sepse nuk ndikon, le temi, fikja e dritave në ullje në 15%, kur ne kemi muret pa termoizoluara në administrat dhe normalisht që shumica e energjis shkon për pjesën e ngrohjes gjatë periudës dimrit. Gjithashtu, përsa i përket qytetarve, normalisht që fushatat jam pozitive, pra duhet t'jen, dhe nëse ju kujtohet, vetë Ministria Balluku nisi një fushat sensibilizimi dhe edukimi edhe në disa institucione arsimore. Në djenin time nuk u bë disa dit, le themi 2-3 dit sa u bë mediatike dhe nuk është funksionale. Ne nuk duhet bëjmë në një shkencë në këtë fush, por të ishtë duke parë vendet europiane, duhet futet qysh në arsimin për pjesën. Jo, absolutisht, madin vendet europiane nuk i shikon çdo ditë me deklarata dhe konferenca shtypi përsa i përket çështjeve teknike, por dalin teknicienet, sepse unë besoj dhe në ministri ka teknicien shumë mirë që mund t'japin shpjegime dhe këshillat të vlefshme. Por ajo që duhet të thënë, është që duhet të përfshihet në kurrikulat shkollore eficienca energjetike, pra të njihen. Kjo për një arsye shumë thjesht, për mos të bazuar, sepse kriza energjetike ose çështjet energjetike do vazhdojnë edhe në vitet në vijim. Pra duhet bërë një edukim i brezave të rinj për sa i përket eficiencës energjetike dhe të orientohen në këtë drejtim. Pra kuptohet për sa i përket pastaj pjesës së uljes 15% për administratën, normalisht për pjesën e administratës punën më të mirë do ta bënin, ne kemi faktikisht një agjenci
pra në ministris, pra Agjensi Eficiencës Energjitike, dhe ka licensuar 257, mos gaboj, auditus dhe menager energjie. Dhe në djenin time, asnjëri nga këta personat të licensuar nuk do tjetë pjesë e kësaj nisme që do vendosen këta administratorët e energjisë. Dhe unë thjesht kam një dyshim, le temi, një njeri cili nuk ka një uri teknike, si do da bej uljen me 15%, do heqi kompjuterat e zyrës nga priza dhe do fiki drita? Pra normalisht që kjo ngresh shumë pikë pyetje për sa i përket pjesës së kursimit, për energjinë elektrike. Në nivel të institucioneve. Shkojmë tek përqindja, sa do ta kalojnë? Për sa i përket, përqindjes, kjo është pak kontradiktore. Nga vet OSHE-ja thuhet që janë rreth 50.000 abonent, por është marrë, le të themi, një mesatare vjetore. Dhe tani ne të gjithë jemi koshient që konsumi më i madh i energjisë elektrike patjetër është gjatë muajve të dimrit. Në Shqipëri specifikisht ngroja është përmes energjisë në shumicën e rasteve. Dhe për një arsye shumë të thjeshtë se nuk kemi metoda të tjera alternative, por duke parë konsumin, rritjen e konsumit, krahasuar me vitet e kaluara, pra me 2021-in, 2020-ën, normalisht që kjo shifër e kthyer në përqindje mund të shkojë gati 100.000 abonent, pra plus minus, pra jo në shifrën mesatare që jepet nga ana e enteve qeveritare, le temi OSHE-ja dhe KESH-i, përsa e përket 4.5%, pra mund të shkoj mbi 100.000 qytetar ose abonent familjar. Por edhe nga ana tjetër, unë nuk jam absolutisht dakord me deklaratat politike që bëjnë politikanët të ndryshën që thonë mund të shkoj 60%, pra nuk mundet të shkoj 60%, sepse është egzageruar. Por unë mendoj që mund të shkoj 12-13% maksimumi në pikë, kur flasë në pikë në ditë caktuara, sepse jemi në fund vit gjatë muajt vjetorit, se janë festat e fund vitit dhe normalisht konsumi arrin maksimumin e ti historik në një vit përsa i përket sistemit elektroenergjitik në vendin tonë. Nërko përsa i përket fushatës për kursimin, Asmer, një thatë pak më parë që qëllimi është ky. Nëse qëllimi është ky, pse nuk ka një fushat nërgjegjësuese, informuese, për përdoret rritja, fasha, si presion për të kursuar? Kjo pastaj janë politikat që ka zgjedhur Ministria e Energjitikës, që mund të kthejnë kapital politik, mund të them, por ajo që duhet bërë është patjetër fushatat janë të mira. Unë i pari shpeshherë ndërmarrë dhe nisma për sa i përket të kursimit të energjisë elektrike, sepse shumë qytetarë edhe që po na dëgjojnë nuk e dinë si të kursejnë. Pra patjetër dhe ka një mospasje informacionit të plot për sa i përket kursimit, sepse jo të gjithë kanë aksesin, për shembull, edhe për të parë dhe në internet, se sot është shumë e thjeshtë. Madje unë e them shpeshherë, Shqipëria nuk është vetëm Tirana. Pra Shqipëria është edhe më gjerë, është edhe më e madhe dhe kuptohet duhet bërë një informim për të arsye shpeshherë e thash edhe më herët. Duhet futur kurrikulave shkollore, sepse në shkollë vetë një fëmijë edhe në Tiranë, por edhe në një fshat të thellë, në një zonë të thellë të Republikës së Shqipërisë. Dhe normalisht nëse bëhet në këtë lloj forme, patjetër që mund të ketë rezultat për sa i përket mirë informimit për këtë çështje për qytetarët. Për të fakti se sa përqind e qytetarëve e konsumatorëve do të kalojnë në fashën 800 kW, në tjetër çështje shumë e diskutueshme është cilësia e faturimit. Bëhet në kohë faturimi apo jo? Për shembull, nëse shfletojmë ankesat në faqen zyrtare të entit regulator të energjisë, rezulton se 30% e ankesave edhe aktualisht për gjatë vitit të fundit janë në tre zëra që lidhen me faturimin: mbi faturim, keq faturim dhe faturim i gabuar. Që do të thotë, nëse qytetari është para një situate të tillë, pra nëse më herët do ta paguante njësoj, sot ai do ta ketë 4.4 herë më të lartë. Dhe do duhet ta paguaj fillimisht dhe më pas të bëj ankimimin edhe t'i bëhet zbritja sipas konsumit që do të ketë në muajt pasues. Është shumë e vërtetë për sa i përket faturimit. Normalisht qytetarët shpeshherë kanë ankesa për sa i përket kuptohet kjo do të edhe për një arsye, sepse faturimi në shumë zona të Shqipërisë, në shumë qytete bëhet një herë në 2 muaj. Pra, mjafton që faturisti të mos vinë në datën e caktuar, pa tjetër që i rritet fatura. E bën diferencën në një ditë, jo një muaj. E bën diferencën, sidomos me aplikimin e fashës 800 kW. Pra,
shumica e qytetarëve e familjeve shqiptare do jenë në kufi. Imagjino nëse nuk vjen në kohë ose neglizhon faturisti, normalisht që do ta kaloj fashën dhe diferencën do ta pagoj 4.4 herë më tepër dhe më pas këto do sjellim në probleme të tjera sociale. Pra, për sa i përket vonesës ose problemeve me faturimin. Dhe kjo vjen për një arsye shumë të thjeshtë. Si jeni aktualisht në procesin e faturimit? Si u rezulton? Aktualisht, mom rezulton që edhe numri faturuzve, personave që bëjnë faturimin, është shumë i pakët. Dhe askush nuk flet për këtë pjesë. Pastaj mos të flasim edhe për largimet, se po ndodhet një eksod për sa i përket profesionistëve në fushën teknike, pra inxhinierëve, elektricistëve, faturistëve, pra si puna e mjekëve po ndodh edhe me profesionet e rregulluara dhe duhet më parë kjo çështje edhe më me një vëmendje të theksuar sepse edhe pagat e punonjësve që do jenë në front, pra në task force, pra për faturimin, për defektet që ndodhin me shumicë gjatë kësaj periudhe, pra gjatë ditëve të dimrit, janë paga, le të themi, qesharake për sa i përket punonjësve në OSHE, në Kesh, në OSHE, krahasuar, jo me vendet europiane, po me vendet e rajonit, pra me Kosovën. Si mund të mbrohen qytetarët, konsumatorët edhe që po na ndjekin në këto momente, në momentin kur do të shkojmë drejt aplikimit të një fashe me 800 kW, nëse kalojnë qoftë edhe 1 kW, ajo do ta kenë 4.4 herë më të lartë. Për shembull, unë po i hidhja një sy faturave që kanë ardhur përgjatë vitit të fundit dhe nuk janë të gjitha në 25, siç u that, që mbyllet. Kishte në 25, 26, 27. Varet kur vjen faturisti. Pra, rrjedhimisht 2 ditë diferencë, sigurisht 2 ditë më vonë, bëjnë që unë të kapërcej atë fash. Ajo që duhet i themi qytetarëve, ne jemi në datën 31, nesër është data 1. Unë do të sugjeroja që t'i bënin një foto kontatorit ose matësit elektrik. Pra të rrim me foto me telefon gjatë gjithë kohës në monitorim. Po, bëjmë edhe shok lecusin. Po ta shikosh, sepse ju siguroj se nuk e njifni faturistin që ju sjell faturat. Pra, kuptohet, kjo është një mas, le temi, për të qenë imbrojtur, sepse në momentin, si që tha edhe Dafina më herët, për një gabim njerëzor ose një vones të faturistit. Normalisht që diferencën do të pagosh më shtrenjt, do të pagosh legët dhe më pas do të zbritën në muajt në bijim. E bëjmë më të thjeshtë për qytetarët. Mesatarisht një ditë ne mund të konsumojmë nga 20 në 30 kilovator. Me çmimin e ri, sa është kostoja për këtë shpenzim? Do mundohem do të shpjegoj pak makro në total. Jo, më intereson që qoftë një ditë faturisti me vones, sa mund na kushtojë ne si konsumator? Nëse në një ditë marim një mesatare prej 20 kilovatorës, 20 kilovatorët, pra e kaluam fashën, pra erdhi një ditë me vones, jemi mbi 800-820. Këte 20 me çmimin aktual, ne do të pagonim me 11.4 lek kilovatorin, kurse me çmimin e ri, do të pagojmë me 50.4 lek. Pra, për një ditë nuk është një diferencë, le të themi, shumë e madhe, por problemi është nëse vonohet 2-3 ditë ose një javë, sepse mund të shkojnë 100 kilovator, dhe kur jemi 100 kilovator me çmimin aktual, do paguhesh me çmimin 11.4 lek dhe i bie, le të themi, 12.000 lek afërsisht të vjetra. Por, nëse do të kemi me çmimin 50.4 lek, do paguhet 50.000 lek e 400 lek të vjetra. Pra, i bie 20.000 lek më tepër. Pra, kuptohet që nuk e janë... Për një vones 4-5 ditë. Pa tjetër. Pra, kuptohet që familjet shqiptare normalisht që do t'i rëndonte sa do pak, le themi, aplikimi. Pastaj mos të flasim nëse do ketë edhe abuzime që mund të kemi vonesa ose të bëhet faturimi njërë në 2 muaj. Sepse është thënë faktikisht nga ana e OSHE-s që faturimi do bëhet çdo 30 ditë. Pra sepse aktualisht, e thash dhe më herët, bëhet edhe çdo 2 muaj. Por në këtë situatë, normalisht që duhet të ketë një mobilizim për sa i përket. Është mundur edhe për shkak të burimeve njerëzore që ju përmendët? Mendoj të paktën në zonat në qytete është e mundur, por në zonat të thella, le të themi, ose në përfshatra, mund të ketë problematika dhe mund të jetë e pranishme edhe abuzimi për shkak edhe të pamundësisë nga ana njerëzore e stafit. Ajo që do të zgjidhte këtë situatë njëherë e mirë do ishte implementimi i macave inteligjent. Pra, kuptohet që kjo do ka koston e vetë, janë bërë faktikisht dy projekte pilotë,
në disa zona të Vorës, edhe në Durrës, në disa laqe. Po, pra pak a shumë, pra 7400 e ca abonent, mos gaboj. Dhe normalisht kjo do ishte pozitive nëse do shtrihej edhe më gjerë përsa i përket pjesës faturimit dhe çdo qytetar do ishte... Ne emi në kushtet kur do të aplikohet së shpejti edhe nga në tjetër... Kjo është një proces që ka kosto, do dhe kohë, do dhe kohë për ta finalizuar. Kështu që duhet të tregojnë sa më shumë kujdes qytetarët të kontrollojnë në vazhdimësi matësit se si janë me konsumin. Edhe për t'i ruajtur si dokument për t'u mbrojtur në momentin që ka një faturim jashtë datës. Që duhet të shtoj, kuptohet të sikletin ose problemin për pjesën e fashës, nuk e kanë familjet e pasur. Sepse nuk e kanë problem do të paguajnë. Problemin e kanë familjet, le themi të varfra dhe shtresa e mes, që janë shumë persona në një familje dhe kanë fëmijë të vegjël. Pra, normalisht, këta qytetarë janë shqetësuar sepse do ngrohe, sepse nëse nuk do ngrohet, do ketë problemet të tjera, pra kosto një laqe. Pra, dhe për këtë arsye, qytetarët duhet kënë kujdes përsa e përket një menaxhimi me sa munden përsa e përket mos të i kalimit fashës prej 800 kWh, dhe deri në moment fundit, me thënë drejtën, unë shpresoj që do ketë një shtyrje ose një mos aplikim, çfarë do arsye letjapi kryeministri? Ka një pritshmëri të madhe edhe nga qytetarët, në fakt, duke u nisur edhe nga eksperienca e parë, që kishim në ditët e fundit të shtatorit. Pa tjetër, por kuptohet më pas do dalin problematika tjera, sepse unë do jemi mendimit që bordi erës duhet shkrijet dhe nuk duhet ekzistoj me nëse pa tjetër. Êshtë një problematik tem tjetër. Në një tjetër rast, sepse jemi në përfundim të minutajit. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit juve.